Banka Europiane e Investimeve ka publikuar indeksin që tregon bështësin apo vulnerabilitetin ndaj pasojave ekonomike që kalon COVID-19 në vendet të ndryshme të botës. Indeksi vulnerabilitetit ekonomik ndaj COVID-19 në këtë raport të Bankës Europiane të Investimeve shqyrton tre faktor kryesor. Fillimisht është cilësia kujdesit shëndetësor dhe mosha e popullsisë, së dyti struktura e ekonomisë dhe gjithashtu ekspozimi dhe aftësia për të përgjigjur goditjeve. Por duhet të në fakt që vendet janë rënditur në tre kategori të ndryshme sa i përket vulnerabilitetit të ekonomisë, më ulta e ndërmjetme dhe më e larta. Tek më e larta shohim pikërisht ato vende që janë prekur më shumë nga pasojat që kalon COVID-19 në ekonominë e këtyre vendeve. Pra, Shqipëria, Bosnjë-Hercegovina dhe Serbia janë në kategorinë ndërmjetme sa i takon ekonomisë në përgjithësi dhe goditjes së ekonomisë nga COVID-19. Por cilët janë sektorët më të prekur dhe më të ndjeshëm në vendin tonë, pikërisht sa i përket krizës së COVID-19, është turizmi, dërgesat e parave nga emigrantët, sistemi shëndetësor dhe demografia dhe gjithashtu fuqia e sistemit bankar. Duhet thënë fakt që në të gjithë Ballkanin Perëndimor, fuqia e sistemit bankar është një sektor i ndjeshëm nëse kriza do të zgjas në kohë, por duhet thënë se më të ndjeshmet janë Shqipëria, Bosnjë-Hercegovina dhe Mali i Zi.